labinot pjesa më e mirë e jetës sonë është edhe familia. Aty janë kujtimet, janë nostalgjitë shumëta. Si ishte familia për ty? Më ke kthy mbrapa me të drejtën, më ke kthy shumë mbrapa edhe sa herë që nalna më nai për familjen edhe më kujtohet që lavi i vogël, i cili ka pas shumë ëndra të mëdha. Një familji, po thuj se jo si fëmijët e tjerë. Një familji me shumë sfida, lodhje, munde, sakrifica të mëdhaja. Si duket nga njëherë mendoj që jëmë rritë para kohë, edhe ko marë prej një lavit të vogullë dhe jëmë bëj madhë. Që që ka shumë kujtime dhe momente cilat sot për balë të e, kur jëmë tash, po i kujtoj edhe me shumë nostalgji. Që nuk është ka një familji e shnosh në shta që ka mujtë me kujtu qasë dhe momente të mira dhe bukra. Ti ke lindë dhe je rritë në Ferizaj. Po. Se kujton Ferizajin dikur dhe Ferizajin sot? Unë e du shumë Ferizajin. Unë e du shumë edhe të më tonë kom lindë dhe kom jëmë rritë atë. Kom kalu një pjesë të mirë të jetës. Normalisht që sot jëmë shumë i lumëtër që njerëzit më bështesin edhe duar të rokasin edhe për ato që unë sot jëmë edhe unë e bëjë. Kështu që për një me e du shumë edhe nuk është e pa mundër me menu që unë me ikë prej ati vendit. Me qëfare kishe vequ ti Ferizajin sot? Nuk gjej fjallë, sepse e du shumë. Jam pak lokalisë me thonë të drejtën, kështë nuk gjej fjallë për me thonë për Ferizajin, se e du shumë. Shkollën fillore dhe të mesme, te ki kry në Ferizajin? Po, po. Në Ferizaj, gjimnazin qësorë, më ndej një pjesë gazetarisë në Prishtinë, ta zhvite edhe një pjesë tjetër që u registrova edhe në shkenca politike. Të kujtohet e emri mësusit të parë që të kam mësu? Fatkesisht jo, sepse nuk është që më kalonë shumë mbresa edhe kujtimet mira. Po. Si fëmi i vogë, normalisht që këm pasë nevoj për më kënë më i gjallë edhe me pasë më bështetjen të madhe prej ati që unë e këm pritë me marë dje, po gjithës e si në ashtë ta edhe është kënë koha, nuk është kënë edhe momenti që aji me reagu ose me bëtë gjithka për mu. Po gjithës e si e kujtaj, sepse aji është tashme i ndjerë edhe në shala Zotin gjenet e ka qua. Amen. Lebë, pas fëmëris, pra shkolla fillore e mesme, është diçka që ti ndoshta veqohësh, këtë dhe e këboa dhe publike, tashtë, kjo pjesë e jetës të ndë, sa të ka pëngu ty si fëmi i vogël, po këthejmë i prapë të fëmi? Nëse vlasim për bullizmin, gjithmonë edhe më kujtohen daljet e mija, edhe më kujtohen gjithë shka prej momentit parë, po me që te pëmpyllë për fëmiri, normalisht që ka ndikur shumë, ka ndikur shumë sa që normalisht kam pasë momente jo të mira, ku normalisht jom bullizu në kohë, sigurisht që nuk kemi ditë termin e bullizëm, po sigurisht që jemi nga smun nga tjerët. Në fakt, janë disa detaje, edhe kur flasim për detaje, normalisht që mu më kthej qaja, krej qaja kaset, më i me thonë gjështë. Unë jom rritë me nanën edhe me gjyshen, edhe dhe më thonë edukimi dhe edukatën dhe ato që unë jam sot normalisht që e ku marë prej tyne. Kujtohet që gjyshja djerin klasën e gjarën duke që më ka shëqiru djerin shkollë, që mos më nga smut e tjerët. Arsyja ka qenë? Mos më nga smut të tjerët dhe mos më mba më një keqë. E që sot unë e kujtohet që se dhe më thonë ka përqelë djerin atë ko. Në këtë mosh pra e ke zbulu arsyjën pësa jo ka qenë një përkrasi o ti mo. Nuk ka dyshim se prenderit, sidomos edhe gjyshri që luin rolin e madhë, por cilat janë ato pjesë më të forta njëtë që i ke morë te ose kanë reflektu ato në jetën të ndë, sidomos nga gjyshje? Dashnia. Dashnia dhe respekti. Pa më varsisht asoj rrugët fështirë edhe me gropa, gjithmonë ka marë që këshilat, mendimet, sugjerimet, gjithmonë janë kam prej gjyshës që duhet me esë edhe mos më ndalë. Edhe nëse tjerët vazhdojnë me ta ndalë rrugën, me nga smu edhe me të bëmë unë i keqë, thjesht esë edhe mos më ndalë. Mendojnë se kjo dukuri, për cilën do të flasim edhe në pjesën e dytë të profilit tënë, mendojnë se kjo dukuri sot është ende aktive, por se është me ashë para posje me ndante? Shumë.
duke u njiz nga mesajet që mvim për gjithet, unë e shoj që budizmi është në, momentet edhe qasët që thjesht në është ta budizomi edhe prej atyre cilat, shpesh e kërëm thanë që edhe budizomi që prej se me marrë dhije prej dikujt. Kështu që kjo më ka ndodhe dhe vetë, e sa ere që flasë edhe për këtë pjesë e di që është në rritje. Edhe më vjen shumë keq, tash nuk e di roli jem në media edhe në, shoqëri sa ka pesh ose rëndësi të madhe për ato që unë e sot e bëj, po besoj që dikon e gjej vetin në një që është të saj. Lab nuk ka dyshim se në jetë na vjen një energji, na vjen një motiv. Por personalisht sot për ty, kush është motivi më i madh që te ecë dhe përballesh me dalltë jetës? Lidhja jam me Zotin veç dihet më edhe si duket i kam thënë, ndoshta edhe pak si shumë pavarësisht që poruna për mes me fol në media në këtë pjesë është e jamja dhe është për mua. Pjesa e besimit normal që ka luajt një rol të rëndësishëm edhe për një me unë jem shumë mirë njës edhe falenderus edhe atyre që më kanë shtru rrugën drejt besimit edhe më kanë su edhe rrugën ka me shku. Kështu që jam shumë i plotësum këtë pjesë për një puna e besimit edhe praktikimit të islamit normalisht që eshe një që unë jam tjetërsu në një person krejt tjetër. Të kanë dimu kjo që t'jesh vetë vetja, kjo pjesë? Shumë, shumë. Po në njëtë në kohë edhe më kam su që më kanë për toke. Më kanë shumë i thjeshtë. Tashtë po du me dalë jashtë modestis me thonë drejten, përshak që shpesh herëmenoj në është edhe të qenë modest edhe dalën bëmi pak me ndjim dhej. Po, pjesa e besimit është ajo qila mu më kanë ndryshu total krejt rjedhën e jetës tamë. Dhe je prej atyre që nuk e më shefë këtë pjesës e thu? Jo, jo, kjo është e jamja, kjo është për mu, do me thonë, drejten edhe kur pata fillu me, këtë pjesë, e pata mbajtë sekrete me vite, e mande e pata, të regu diqka. Po, tash edhe njerë të qemë pjesë e medias edhe njerëzve dhe rrethit ma, nuk mund është edhe me, ikë për kësaj. Shë që, po, e tham, e shumë. Mendon se njerëzit nga një herë për shkak të shoqërisë tonë që ka elemente të paragjykimeve, për shkak tyre të elementeve që janë brenda shoqërisë, mundohen që mos me shpalosë edhe pjesën e besimit të tyre? Unë mendoj që pjesa e besimit ka shumë një rol të rëndësishëm në të na. Unë mendoj që nëse nuk ki besim, nuk mundesh me, pas qëllimit më dhaja. Kështu që unë nuk e kam problem këtë pjesë, edhe gjithmonë kam e thonë atëre kur unë pyet në normalisht, që pjesa besimit edhe praktikimit e islamit e namazit, do me thonë është pjesa më e bukur e jetës sem, kështu që ta më puna me më hu këtë pjesë. Labe, të kemi pa shpesherë dhe në disa aktivitete humanitare që i përkra njerëzit, e sidomos fëmijët, qëfar të shtynë ti mërsh këto aktivitetit? E kur flasë për këto, në është pak dëvina më mendu pse po i bëj. Po, historia jem tashmë dhjet, edhe gjithë shka është publike. Ndo është edhe në të kalumen, une nuk s'këm posë diqka që une sot e bëj për dikën. Në fakt, une nuk e bëj, e bëjnë shokt, mistë, njerës, donatort, edhe që jom, une gjithmonë e potencoj këtë pjesë, që jo, ata e bëjnë, une fjesht jom një djali që... Barës. Barës. Kështu që prej qëtyne projekteve jashtë emisionit, normalisht që më është du me theksu në, spital njënë që e këmë bërë. E kjo është kanë arsyja e cila unë jëmë kënë një kotë mirë të fëmiristëm edhe komendu që një ditë ka më këthy prapë edhe ka me bërë diçka. Kështu që qaj është që unë e po du me përmbjedhë krejtë për qëtë pjesë. Pra nëse dikush nuk e ka bën raport me ty, ti sot e bën me të tjerë, sepse kishe dash një gjatë të tjerë, kur ishe i vogël. Po, besoj që po. Si merr ato dhurata, ato buzëqeshje për fëmijëve që reflektojnë kur ti ofron diçka, ose njerëzve në përgjithësi? Nuk është që nuk lodhna, nuk është edhe nuk fena, edhe pse dalë të dritat e mëdhaja,
normalisht, edhe unë mu i muni në është ta njëre keqë ose diçka. Po fund ditës kur e shoh që na imi të bo diçka për dikën që nuk ka, e si do mos fokusohen më shumë tek fëmijët që janë jetim, kjo pjesë unë rëzën krejt edhe krejt qatë mitin e qasaj që unë i jam edhe në ekran, kështu që i haroj krejt. Edhe ljumë të rohme me tonë të drejtën, nuk mu i me ta sfigune që këtë pjesë se është ka gjendishme dhe shumë e rëndësishme. Lab, kemi dhe disa pjesë profilit tëndë për të diskutu, por këto po i lajmë të shpalosim pjesën e dytë. Okay. Labinot, profilit përfshin dhe pjesën e gazetarisë. Pse pikrisht gazetarin vendose ta marrësh dhe të si pjesë të profilit tëndë? Gazetaria, për mua shumë e rëndësishme edhe me që edhe këtu ka disa detaje. Gjithmonë e kom dash gazetarinë dhe kom mendu gjithmonë edhe si fëmijë që unë më ka një jashtë që dhe me thonë ekrane që e pasha. Gazetaria, se kom mendu që zonë jem mund të gjuhë më shumë edhe kom mendu që i duna. Ku keni studiu në cilin kolegjë? Në ABë. Kam edhe kujtime të mira edhe në ABë, kam edhe kujtime edhe jo të mira, po gjithsesi këto janë pjesë e gjithë kësaj rrugë. Po normalisht kam kujtime shumë të mira në ABë. Si ka qenë stafi, kolegët? Mirë, shumë mirë, jo keq. Në fakt, unë jam shumë i shoqërueshëm, do të thonë se kam shumë problem këtë pjesë. Por që në atë kohë në është nuk jam kohën shumë okej, unë e më kohën me ta. Shumë okej në këtë pjesë edhe më konë shumë i hapën. Po, mirë, jo keqë, me që unë këmë darë gjithmonë gazetarinë. Kom pa që ke vazhdu edhe një fakultet të dytin, po, tash. Ke kërë shkencët politike në kolegjin Universum. Qka të lidhë tash me politikë? Unë edhe politika jemi shumë largë, me tonë drejten, sepse unë nuk di me bo politike dhe njëtë, jom përthuj se shumë i drejt për drejt edhe shumë i sinqert. Filova, në fakt njësi kjo krejt si një moment ku doshta me realizu një projekt, e që u kam prej projekteve të mija të para me kryetarin Alion Ferizaj, edhe më ndeje pashë që pse jo, edhe unë mujmë ka një aktivist, një djali cilje mundet me ba dhe në botën e politikës, edhe më ndeje vazhdova dhe me studiu edhe që sot edhe jam edhe në studime. Po, si duket gazetaria dhe televizioni, ma ka marrë krejt dashninë edhe është e pa mundur më shkëpu tash. Është pjesa me madhe jetës. Po, gjithë qysh, kështë që politika edhe shkenca politike, do me thonë në studime, menoj që le të mbet një pjesë e bukur e mirë, po gazetaria dhe televizioni, diçka që së mu i kërqysh mu. Gjenë vetën më rëhat. Labinat, nuk ka dyshim se tani për momentin e ke një projekt në ekran, ku i cili është një emision me Musafer, me storje të ndryshme, thuhet. Qka fshihet pas thuhet? Qka po thuhet atje? Ah, qka po thuhet, shumë qka po thuhet. Thuhet është njerë ndër formatet, tash më të mira së mëjnë me thonë, është shumë original. Është original. Në realitet, ka njës thuhet, ka njës si një projekt që të njëtës nështë asë kom pasë mundësi me thonë që ato që kom dashtë, duke më thonë njerëzit ma se thuj, se s'ka kuptim, jo, duke i rujtë të tjerët dhe i rranë një përfundim që thuhet. Po, thuhet kjo, po edhe kjo thuhet. Thuhet tashmë është një, ta manë si një fëmi i vogë që më të rritë ka dalje, edhe jam shumë mirë njësë edhe falinderuz dhe më thonë edhe musafirve që vinë edhe për hirtë parë për sanitetet e mëdhaja, për me ardhë dhe për me folja dhe me shpallot gjithka, për besë nuk është edhe qa që letë. Ju e dini shumë mirë se që është funksionë në bota e medjas, por besoj që për mes thuhet une po thamë gjithka. Mendonë se ne si shëqëri shpesh herë atë që i kemi nevoj pra për të thënë, ne e mshehi në vetën tonë? Po, gjithmonë, edhe me mu, sigurisht ka ndodhë edhe me mu. Pra ndaj edhe kom dash me thanë edhe në këtë formë. Shpesh më ka ndodhë që jo, mëse thuj se nuk ka kuptim. Jo, ruje këta mëse thuj se nuk ka kuptim. Gjithherë është ajo që duhet të thuhet me e duhura, jo që disa pjesë që nuk duhen të themi. Pa tjetër, gjithmonë me pas etike dhe në ekranja dhe jashtë asaj, unë nuk dalë jashtë kornizave të mija edhe prej karakterit temë, kështu që jom qaj edhe jashtë edhe më brenda në emision.
Me musafirësi po ja del mbrenda emisionit. Mirë. Sa e ki të vështirë kontaktet? Në fakt, të kontaktet mija me njerës edhe në, prej botës e televizionit ka bo pak ma të letë edhe përshka që e më njojnë që ka bëj, pse bëj edhe ku jëmë, nuk është shumë e zorshme kjo pjesë, përshka që po përgjigjen, fati mija që po më përgjigjen me tante drejten edhe nuk është që e refuzojnë me dojnë. Dhe jemi njësë për këtë pjesë? Shumë, shumë jëmë, se menoj që qaj është baza e krejta soje, që të më që shia ambitore, që janë musafir më të mirë. Më të mirë. Labinot, po këthejmë edhe një herë tek një dukuri shumë e ashpër në botë, por kovët fundit ka morë havë dhe në vendin tonë. Botë fjallë për bullizmin. Atje dhe thotë, definohet se është një sili agresive, e qëllimshme, dhe përsëritur kundrej dikuj që ka vështërsi të vetë mbrohet. Si e komentan pra këtë definicion të bullizmit e? Pasi që ke qenë dhe pjesë dikur si i vogël. Të thash që bullizmi është diçka që jo sot që më prek në realitet, sot une mos me dal jashtë temës, edhe kur e shoh veten në ekran, edhe kur e shoh veten në media, edhe kur e shoh veten në portale, gjithçka që shkruhet, unë ndohet tash më si një, po flitë për një djalë shumë i fuqeshëm, që po delja dhe po folë për diçka që është shumë e madhe. Normalisht që mu shumë vjen këtë që bullizmi është prezente shumë në vendin tonë, edhe pra po lidhna po tham që ka mesaje, cindra mesaje që vinë, që është duke u rritë për gjithdo djetë që njerëzit edhe nuk uzojnë edhe prej shvis me dalë. Kjo ma kujtojnë edhe kohën e fëmiris, ma kujtojnë edhe një pjesë e adoleshensës, ku normalisht që nuk është jam një edhe shumë mirë edhe shumë okej, okay. Nuk po du me dalë nështë edhe në një formë tjetër sa që me mendu publiku qone po po qaj edhe një ekran, po vjen shumë keq, sinqerisht vjen shumë keq. Për pos kësaj du me theksua një detaj tjetër që vjen keq që edhe prind e atyre të cilët po njën të bullizum më shënojnë edhe kërkojnë alternativa se qysh mja dalë. Në fakt, unë ja kam dalë, po nuk është e pamundur edhe ata besoj që mujnë mja dalë. Unë e thash edhe njerë, po e tham prapë që besimi të Zotit ka lut një rol kojtë të rëndësishëm që unë. Nuk ka dyshim se bullizmi përfshin kontakte fizik, fjalë, vepra të ndryshme, dhe sidomos kur jemi në botë e internetit, pra, sot kur, për një qast, ka mundësi dikush që të bëhet viral. Kë e bënë më të rrezikshme si pas të e bullizmi nëse më agresiv? Po, se shoqëria jonë ma nuk po mendon më gjatë, fjesht po mendon se qysh me ves edhe në kratë të dikujt, qysh me përfitur në kratë të dikujt, kjo e bënë edhe më të vështirë. Po kolegët e tu gazetarë, janë të vedishëm për nga njëherë se ata po bohen pjese? Kolegët e mi, në fakt tashmo për këtë pjesë, unë me thonë drejtën kontakti jam me kolegët e mi është pak ma i largët. Pjeshtë takohemi ndoshta në vend të caktume ose në studio, diçka të ngjashme. Nga distanca, e shesë nga njëherë dhe vetë gazetarët? Po, pa tjetër, ka pas edhe lajmë që më ka dëmtu edhe mu, po që qa kemi thoa më ndej, nuk këm pas në i farë alternative, ka ndështë edhe për aty një kolegëve që edhe nuk flasin për besë, po këshyrë për gjithdo moment që me gjithë momentin që ty me dëmtu. Me të godit. Të ke fundit janë veç kolegë edhe kur gjo më shumë. Është shumë e bukur dhe pjesa ku e përfshihin edhe prend, pra prendun të jenë vigilant, të jenë të gatshme, të kenë vedije më të lartë, kundrej kësaj dukurie, dhe janë disa shenje që kanë përdorë, pra, ose përmendën të këbullizmi, ose prindët s'paku duhet t'i dinë, nëse fëmiu i vetë kthehet në shtëpi me rrobat e grisura, heziton për të shkuar të nesme në shkollë, ulje të oreksit, pastaj dhe thot depresion, ankthet përgjithshme, thjesht a ishe se diçka ka ndryshu nga bota e vetë, pra prindët duhet të intervenojnë në këto rast, apo të heshtin. Më thonë drejten, unë gjithmonë thashtë që jam rritë me një frimë krejt tjetër, ndoshta dhe është kanë një frimë e cila pa dyshem që është kanë edukativ, por që ndoshta u dashë me folë, me bëmë atë madhe, dhe ndoshta nuk ishë një arë pasojat më dhaja, që që prindë duhet, sigurisht që duhet me folë, po ajo që ka komësu gjatë tjetës është që pa tjetër duhet me pas një psikolog, sepse edhe në atë pjesë mundet me ndimu këtë shumë.
Labinot, sa i përket kësaj dukurie, sa po punohet në aspektin institucional, ne si shoqëri, pra institucionet tona që janë përkatëse, që janë përgjegjëse kundrejt këtyre dukurive, të cilët mund të shkaktojnë pra probleme të mëdha, që mund nga njëherë të vinë deri tek vetvrasja e fëmijëve adoleshent për shkak përballës së tyre me bullizmin. Sipas teje, po punojnë institucionet tona apo ka nevojë ende të punohet në këtë drejtje? Unë mendoj që jo aq shumë. Tash vetëm një lab i cili del në ekran për çdo të premte nuk mjafton. Duhet shumë laba për më bëhet dhe shumë shoqëri më e gjanë dhe më thjesht me dhonë pe vetës që ata mendojnë. Kështu që unë mendoj që nuk është që janë të punojnë shumë. Bilës këtë pjesë kisha dashur edhe me thonë që edhe në për projekte të mija, ka pas edhe raste që thjesht ju ka do diçka që din kalon edhe nuk ka diçka shumë serioze me thonë të drejtën, edhe jam shoku edhe nga kjo pjesë. Kështu që mendoj që nuk është që janë të punojnë shumë. Si duket ju kanë dhonë vëmendje gjanave të tjera që mund të jenë ndoshta të rëndësishëm për ta. Edhe pse kjo duhet të jetë e rëndësishme dhe... Po, sigurisht, po që mu më vjen kja që jetoj me një epokë tjetër që pi apim rëndësi gjonave që njeve nuk në hinë punë heq. Labinot, nuk ka dyshim se profili ytë i ka disa pytje të shkurta që kërkohet prej teje, edhe disa përgjigje të shkurta andaj të ftoj që të vish afër me. Okej. Labinot, kush është njeriu më i mirë në jetën tënde? Njeriu më i mirë, ai i cili mendon edhe për tjetrin, çka që e mendon edhe për veten e vet. Dita më e vështirë në jetën tënde? Ka shumë. Dita më e mirë në jetën tënde? Më e mirë kur kam filluar namazin. Cila është sfida më e madhe në jetë që i e ballafaqu? Ose që ballafaqu çdo ditë? Çdo ditë, në pjesën e mirë gjatë çdo ditë unë ballafaqona me njerëz. Cëla është dëshira jote më e madhe në jetë? Mi arrit majat e suksesit në botën e gazetarisë. Optimizmi është besim që çon drejt arritjeve. Pajtoheni po apo jo? Po, veç e do me thonë, kur flitet për veten normalisht që është një rrezik i madh. Akti më i guximshëm është ende që të mendosh për veten tënde. O, kjo është edhe më e rrezikshme? Po, patjetër. Çfarë i thua atyre që të kam bolizu dikon e sot në shohin në profilin tënde. Qa kisha mi u thonë, me dojtë para pasyres edhe me reflektu me vetën. Kujtë thua falënderit sot? Gjithë me gjithë me, gjithë atyre që dojnë me kanë pjesë me mu edhe gjithë atyre që fjeshtë më besojnë. Moto jetës të ndashtë? Duje vetën. Faleminderit Lab që ishe pjesë e profilit. Faleminderit ty. Na si gjithmonë.